Por në fund të ditës, fakt kur e kam parë për shkak të mbas 2-3 ditësh, mbas disa orëve, kam thënë, po unë çkam pse. Edhe ato herë, edhe ndonjëherë kam thënë që padyshim që këto lloj situash kritikash, memesh dhe duhet i marrësh me sportivitet, pra nuk mund të do të pengojnë, sepse ato thjesht po bëjnë humor edhe as ka asgjë të keqe. Madje më kanë ngelë atri që s'më kanë përmendur shumë.